anullimin e urdhrit numër 104 dat 34 të Ministrisë Arsimit për marrjen e masave për mbylljen e vitit akademik 2019-2020, që parashikon kthimin e studentëve dhe pedagogëve në sallë si një rrezik për shëndetin dhe jetën e tyre, por edhe për qytetin e Shkodrës. Ky urdhër e ka bërë më të paqartë situatën në universitetet publike. Ai cënon strukturën e vitit akademik që përcaktohet duke mbështetur në rregulluarin e studimeve dhe statutin e Universitetit të Shkodrës. Të mos pritet struktura vitit akademik 2019-2020, i gjithë procesi të mbyllet online pa praninë fizike të studentëve dhe pedagogëve në sallë. Në rast të kundër, do t'i drejtohemi gjykatës për shtetin e ligjin për fatkeqësi natyrore që ndalon grumbullimin në ambiente të mbyllura. Në gjendjen e fatkeqësisë natyrore, në cilën vijojmë të jemi deri në datën 23 qershor, nuk mund të bëhen zgjedhje, aq më tepër pa praninë fizike të pedagogëve dhe studentëve. Konsiderojmë se data e zgjedhjeve 12 qershori, e caktuar para fillimit të pandemisë, duhet shtyrë për një datë tjetër, kur të krijohet mundësia e realizimit të fushatës zgjedhore dhe kur të jenë të pranishëm fizikisht për të shprehur vullnetin e tyre, si pedagogët ashtu dhe studentët. Zgjedhjet ndryshe nuk do t'i njohim. Ju kërkojmë universiteteve publike të na mbështesin në kërkesat tona në mbrojtjen e autonomisë universitare, programeve tona të studimit, studentëve dhe pedagogëve tanë. Përfaqësia e Asamblesë Universitare të Universitetit Luiq Kuraqulli Shkodër.